Përshëndetje gjithë nga Pop Culture, ku siç e dini shumë çka ka ndryshuar, ama rikthehet edhe për këtë sezon një ditë me Dojnën. Ashtu siç i ka lezet një programi që bën bashk vajza dhe gra, pa shumë parathënie, me mua sot është Grida Duma. Përshëndetje. Përshëndetje Grida. Mirë sugjë. Gjithmonë bukuroshe. Ha. Kam përshtypjen se këtë pjesën e bukurisë të skajshme ta jep edhe çikripa e detit. Po, ta jep jo, ditë e krita e detit, aroma, atmosfera. Po flasim për dursin, domethënë. Që ti themi teleshikuesve që jemi në Durrës. Se kanë kuptuar thu? Tani shiko, kur të marr merr vëmendjen ti çfarë do kuptojnë ata. Edhe mua krita e detit, Krita, na ka bërë mirë të dyja. Ja, ke thënë që deri 3 vjeç ke qenë këtu? Jo, se kam. Se ke thënë ndonjëherë. Okej. Domethënë u duk kështu sikur e ka marr Grita Dumën se vdes për dursin. Por në fakt, vdes për dursin dhe pastaj për. Ja, gjitha për Grita Duma. No. Grita, një gjë që më bën shumë përshtypje tek ti, është fakti se më njëherë sapo thash do vim në Durrës, të xhirojmë, nuk hezitove për asnjë sekond, me shumë sportivitet se po, do vim në Durrës. Është e bukur, është e bukur. Është e bukur, nuk e di ku gjendet ky muri në një vend tjetër. Edhe besoj që është një nga qytetet që jep shqiptarëve histori. Kemi shumë nevojë për këtë identitetin, për rrënjët, për t'u ndjerë. Jam rritur aty, ai muri vjetër, ne hipnim sipër, bënim këto dhe bënim atë. Dhe vërtet kemi qëndruar mbi mur shumë shoqe. Edhe un kam një shenjë këtu dojnë, jam rrëzuar. Kishim hipur mbi një mur të tillë, domethënë se ka dursë gjithandej. Edhe s'kishim lën loj pa bërë. Ishte një lojë e fundit, duhet rregullonin, zbukuroni macen, ishte një kotele vockël. E marrim ajo që nuk qëndronte me zor. Edhe shtrëngojmë, po nga që u ndiem keq që e shtrënguam, ajo iku se macja është felin. Ikon. Po, më pëlqen. Se tregon se estetik, çfarë? Ah, shumë, shumë. Domethënë, e di nga maca, e disa qef kam që në klasën e violinës, sepse un kam bërë liceun deri në klasë 8. Kishim 3 ose 4 goca që pa diskutim dhe sot janë super të bukura. Dhe nuk e di sepse kjo të jepte kur kujtoja atë momentin e 8 vjeçares, kjo më jep një lloj kështu krenarie, domethënë ishim klas, filania, fisteku etj etj dhe të jep shumë gjë të bukur. Unë mendoj që estetika është shpirti i bukur. Nuk është çështje thjeshtësisht që të duken bukur apo të dukesh apo të jesh imazh, por si profesor estetika është gjë e thellë. Gjithë qytetërimet lodhen dhe bëjnë përpara për të qenë sa më fin, për të qenë me një gestikulacion të bukur, se s'bëhet fjalë për bukuri vetëm të imazhit, të fytyrës, të bëhet fjalë për bukuri personi. Dhe dallon qartasi kur ke të bësh me një person të bukur dhe një person me imazh. Janë dy gjëra krejtësisht ndryshme. Personi i bukur është personi i bukur shpirtërisht, është i bukur, rrezaton, shkëlqen, jep për njerëzit. Dhe kjo në një farë mënyrë është mirëqenie e madhe. Është sigurisht energjia e mirë ajo që vizatron mbi gjithçka. E kemi nisur në bar dhe më duket sikur Durrësi do ta shërbejë si një sfond mjaft i mirë për t'rëguar shumë çka nga kaluara jote, sepse un kam shumë qejf që të ndalem tek Grita Duma adoleshente. Si sillej, cilit ishin vendet e saj të preferuara, ku shkonte, kur linte orët, nëse linte orët, kështu që na ndiqnin Pop Culture sepse do të kemi shumë për të treguar nga Grita Duma sot. Sigurisht gjithë kjo rrugë që ne po bëjmë Grita nuk është më kocës, sepse jemi çmendur që të dalim në mes të drekës rrugëve për Xhiro, por jemi eksaktësisht ku shkruhet Gjergj Kastrioti. Pse jemi te Gjergj Kastrioti? Gjimnazi im. Okej. Nuk e ke idenë çfarë dhuratë më ke bërë. Do të thënë nuk ka qelluar në ti. Prej push. Prej atëherë. Është një ndër vendet që ke shumë nostalgji? Unë mendoj që nuk ka gjimnazis, po dhe kur më vonë do ta kujtojnë veten që vetja vetë vërtet është vetëm gjimnaz. Tani më bërë përshtypje sepse më the diçka më parë, ke studiuar violin, jam violiniste. Dhe së pari një pse le violinën, është pyetja më e natyrshme. Është e pashme të kesh mamën mësuese në shtëpi. Okej. Ta them dursakshe, mamën mësuese. Më trego, më trego. Është të mersh. Duan detaje. Do të thënë unë tilja në provim në Saxo. Edhe ajo ishte pjesë e komisionit, pastaj ishte shumë emocionuar, kështu largoi. Dhe sapo largoi, i thoshte njërës prej zyshave, domethënë, aty që se duhet i tregonte atyre që ishte më kërkuese ndaj atyre se ato vetë. Dhe nuk më ka ndodhur një herë të vetëm të marr rezultat maksimal. Megjithëse torturohesha. Vinte koha e plazhit, edhe në ke bërë shpistime, vinin kushërinë që do bëheshim gati. Unë dëgjoja që ato luanin me top, unë vazhdoja studioja violinë se duhet bëja orët e violinës.
kushdo që mendon që arti dhe ti këtë e kupton më mirë se sa kushdo, që arti është një gjë e thjeshtë, është një tralala, është gjëja më e vështirë për të perfeksionuar, domethënë. Edhe studimi i violinës ka unë mbaj mend që fëmijët deri sot e ka qenë një nga gjërat më të vështira që un kam bërë, 4 orë, 5 orë në ditë. Dhe nuk e dola. Nuk e dola dhe kur erdha në gjimnazin e përgjithshëm, unë e dija shumë mirë që ekzistonte ky paraqykimi për ata që studionin edhe violin dhe licencë. Këtë doja të pyesja, domethënë kalimi nga një shkollë arti në një gjimnaz të përgjithshëm të fortë, të gjithë njerëzit fort. Dreshin të gjithë njerëzit të mburrën dhe s'kam kuptuar kurrë që zgjidhen ato problemat me yll. Për çfarë të duhen problemat me yll në jetë? Që ti jesh një yll. Borin e shkollës gjimnazit Gjergj Katrioti, kemi dhe këto gjinkallat në sfond, që tregojnë që funksionon fauna dhe flora, mjaft mirë. Funksionon qyteti bregdetar. Kudo që ti jesh afër detit, sidomos natën, kjo të mungon nëse nuk është. Por që është dhe gjatë drekës është e bukur shumë. Sigurisht që jemi në një borë shkolle, këtu duhet gumzhi, por jemi ditë pushimi, ashtu siç ka gumzhir në adoleshencën tënde këtu borë, dhe të gjithë kanë kuriozitet nga shtëpia. Më po Gjida ka qenë nga këto gocat që sapo futej në shkollë, gjithë ato shkallët e gjimnazit, ato filmat të gocave, ka vështirë çdo që ndalon, se është në qendër të vëmendjes, është goca më e famshme e shkollës, se ka shoqëri me gjithë shkollën. Ja. Apo ke qenë me tërhequr? Duke qenë se vija nga një shkollë tjetër, pra jo nga një shkollë e përgjithshme, dhe duke qenë se Durrës ishte qytet i vogël në kuptimin që njiheshin njerëzit me njëri tjetrin, edhe thash, ne njiheshim domethënë kur studionte arte. Dhe nuk është se u mirëprita shumë në gjimnazin e përgjithshëm, sepse në gjimnazin e përgjithshëm perceptoheshin të gjithë ishin shumë serioz. Kush studionte arte njiheshin në një qytet deri diku me qendrën e vogël, le të themi kështu, se jo se është qytet i vogël, po njiheshin njerëzit me njëri tjetrin shumë më tepër se sa sot. Megjithëse kot them të sot se sot njihen nga rrjetet sociale më shumë se sa atëherë, domethënë po dyshime ka për këtë. Njihen si emra. Ndoshta. Edhe ndodh që kur e shoh atë personin live nuk ka lidhje me atë që ke parë në Instagram në shumicën e rasteve. Në gjitha periudhat ka atë unicitetin e vet. Koha ka gjërat e veta të plezetshme edhe që s'harrohen. Edhe që identifikojnë periudhën. Në kohën time nuk ishte kur isha në gjimnaz, nuk ishte shumë, domethënë se ishte e bukur, nuk ose së paku. Ishte në të vërtetë, por nuk tentoje të ishe. Sepse presupozoje që kishe lënë pas dore mësimet dhe kishe mendje në një nuk besoj që ka shumë ndryshim edhe sot, por sigurisht sot ka një tjetër lloj qëndrimi ndaj gjithë mënyrës se si ka mirëqenie edhe se un për shembull sot do thoja që gjysmën e kohës të harxoj me një gjimnazist, do të harxoj me leximin dhe me mësimin, por gjysmën e kohës do të harxoj me palestrën. Pa asnjë diskutim. Shumë e rëndësishme, po. Po të arrin, domethënë që të kenë vullnetin e plot që të bëjnë palestër qëndrueshëm gjithë javën, do ndjehen mrekullisht 100 herë më mirë. Madje edhe ato problemet e gjimnazit, të cilat duket sikur mbyllet dhe hapet bota brenda një jave, që nuk quhen probleme, por quhet jetë e bukur. Un besoj që shumica e adoleshentëve apo e gjimnazistëve, se janë më adoleshentë, janë pikërisht tek momenti që po ndjehen të rritur, do t'i kalonin shumë mirë nëse do të bënin aktivitet fizik. Herë pas here kur ke një problem në jetë, edhe ai të mbytet edhe të lodhet edhe të dëshpëron, ata që bëjnë shkencë për këtë çështje, gjëja e parë që thonë është çohu, lëviz nga vendi, ik nga aty ku je. Largo nga ambienti. Largo nga ambienti, çohu, mos qëndro në dhomë, për shkakun, mos qëndro shtrirë, mos qëndro aty, lëviz. Vetëm lëvizja është një hap përpara ndryshimit të gjendjes edhe të situatës. Sa mirë është televizja. Aty do të ndalem, se tani nuk mund kuptohet një gjimnazist që nuk lëviz, që nuk lë orët e mësimit. Po nuk mund kuptohet. As ka diskutim. Ku shkoi ti kur lë orët? Ka qenë një kafe vockël, e cila ishte disi më e bukur, domethënë se ishte me xhama dhe xhamat reflektonin murin e vjetër. Edhe duke sigurt ti ishe në një kafe, nuk e di se ku, në një vend shumë herë më me infrastrukturë se Shqipëria në atë kohë, domethënë. Dhe unë shkoj aty një apo dy herë në javë, domethënë, dhe kur porositej ajo kapuçino me bustin,
duke sikur kishe një lloj kështu tjetër standardi, domethënë. Ishte thjesht kafe, kështu. Nuk kishte thjesht gimnaziste. Nuk kishte thjesht gimnaziste. Grita, ke qenë studentja më mirë, ajo që ishte shumë dorën flamur të bankat parë? Jo, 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 fare. Sigurisht nuk kam qenë ajo në bankën e fundit që ishin shumë trendy. Po, në vitin e parë gimnazit u përpoqja shumë ti përshtatesh ambientit të ri. Edhe isha deri diku e tërhequr, vëzhgoja kush ishte si ishte atmosfera, kush ishin më të rëndësishmit, kush e tjerë. Strategjike është atë? Po, e kam atë, pjesën e të vëzhguarit, domethënë. Duhet pasur. Ka strategjike? Besoj po, kush është fëmi i parë, në një farë mënyrë e ka atë tendencë, sepse rritet bashkë me prindrit. Unë herë pas here them për fëmijët e parë që i rrit prindrit. Sepse prindrit tan janë martuar herët edhe kanë lindur fëmijë herët edhe më duket një proces i dyanshëm ky. Kështu që ti je vëzhguese, është pjesë edhe ndoshta e kësaj, këtij elementi jetë, domethënë. Edhe këtë kam bërë vitin e parë. Kisha vështirësi shumë me matematikën, me fizikën, se ne harxhonim kohë për studiuar violin 4 orë, nuk ishte prioritet matematika. Kam bërë dhe unë ato kurset jashtë shkolle pafund derisa në gjimnazë e kapa ritmin. Mund të them që në universitet padyshim isha te më të mira, një treshja më e mirë, dhe s'po ndahem nga të tjerë, domethënë. Po, jo, në gjimnaz jo, për shkak të violinës. Nuk kam qenë as të ngrija dorën e kam ende sot tmerr kur e bëjmë. Nuk ka nevojë të ngresh dorën. Domethënë, një mënyrë të ngriturit dore sigurisht, po jo ai pioneri ajo nuk tregon personalitet dhe gjë të bukur dhe individualitet. Ai që ngrinte dorën, ja kishte hapur çuvarin vete. Se një aspekt social. Në një farë mënyrë po. Pse gjithmonë ai që kishte mirë. Por këto marrin satisfaksionin e qenurit mirë me zyshun. Nuk marrin këto të shokëve, marrin këto të zyshave. Duhet të zgjedhësh një kaq është gjithë. Dërko, bëjmë një gjiro, sepse Grida ata dhe pak më parë që aktiviteti fizik është shumë e rëndësishëm, mund të them të zgresim sa shkallë, që është në ala me shkallësh. Tani unë jam këtu mbështetur pas një muri, ashtu siç ndodh zakonisht kur ti je adoleshente dhe bën gjithë ato thashë themet, ato ç-ç-ç-ç-t, dhe jam këtu për të diskutuar me Gridën një problem që na ka dhënë të gjitha ne vajzave të reja këtë periudhë. Do të thënë gjë nga shoqjet e mia e kanë përjetuar edhe vet. Sot me evoluimin e rrjeteve sociale, të gjithë djemt të gjuhen në Instagram. Kjo është pak po është e sigurt dhe si të ngacmojnë. ÇKM yllo dhe me këto kujtojnë se e kanë kryer misionin, tani ti duhet patjetër t'i japësh shansin që të takoj. Si duhet t'i japësh shansin në shkuptim? Me një ÇKM yllo ai thot tani ti si nuk më takon mua, unë e bëra time. Bëra gjithë këtë sakrificë, fola, komunikova. Do të sa janë në total sa shkronja, 6 shkronja. Po kjo është ç'kemi domethënë. Kjo është ÇKM. Mirë, okay. FLM ÇKM. FLM ÇKM, ZVTT, LB. Ka pafund kështu, po. Se duket sikur përdorimi i shkurtuar i gjuhës shqipe është trendi. Mirë, ka një lloj trendi, sigurisht, edhe është ajo e shpejta, është sportivja domethënë. Por shiko, le të themi një sekret minimal të vogël. Sa i përket djembe dhe vajzave në gjimnaz. Pa dyshim që vajzat në gjimnaz janë më të rritura mendërisht se sa djemt. Dhe shpesh mendoj që kur shikohet kjo gjoja shumë sportive, sikur ai nuk e çan kokën e tjerë tjerë, në fakt pas asaj fshihet një pasiguri e madhe. Është shumë i pasigurt. Kështu që gjëja e parë që të thënë vajzave të gjimnazit është që mos u shqetësoni fare kur shikoni një tendencë për prepotencë, se në fakt nuk është prepotencë, është pasiguri. Është sigurt kjo. Vajzat i tejkalojnë djemt në gjimnaz. Nga njëra, nga anë tjetër në kohën tonë e ke fjallën, në kohën tonë. Kështu si që thashën duke cikur ishin plumat që vinin ato mesajë, për jo nuk e... Si jemi aq larkë, do me thënë, por sigurisht, gjithçka ka ndryshuar shumë shpejt në Shqipëri, në një farë mënyrë dhe shqyrë që ka ndryshuar në një kuptim, po ka ca gjëra që mund t'i kujtojmë edhe me nostalgji të bukur. Po shumë, si e kuptoj e ti që ajit kishte qef? Po s'kishte as një dyshim që se si kuptoj atërë. Atërë një djali shkonde mbrava një vajze në gjithë bulevardin, kishte për të tyrë të priste sa erë që do dilte të shkonde në shkollë, sa erë që do dilte mundësisht të dilte për një gjiro që dile me prindrit ose me shoqet, edhe aji duhet ishte aty, i sakrifikuar, jo me ÇKM, jo me këtë sakrificën minimale, po i sakrifikuar gjithë kohën e vetë aty. Dhe kuptoje që shikoje po të njëjtin person që të përcillte pas shkolle, që shfaqesh prapë aty etj. Dhe kjo ishte simbolike pa diskutueshme në sëpaku për besoj që për pjesën e bukur të qyteteve. Shko, e parë në këtë sens duket romantike, po sot njerëzit... Po, është simbolike bukur në një farë mënyrë. Është të tregon një lojë. Njerëz të okër, o Grida, asë një person që të djenë që gjithë kohës kënë ka një problem. Ashtu duhet djetë.
sot ashtu duhet të jetë, sepse komunikimi është shumë i drejtë për drejtë. Por besoj që nëse ka një gjë për të marrë kësaj gjëje, është ajo balanca e bukur midis djalit dhe vajzës. Dhe me që folim pak për djemtë të tanishëm, flasim pak për djalin tënd, për Darjenin. Okej. Ai është në një moshë delikate, kam përshtypjen 14? Po. 14-at. Ka filluar ai me dashuri shka të para? Nuk e di, nuk më thot. Seriozisht? Nuk më thot. Ti nuk je kurioze ti di? Nuk në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Kam filluar që tani të them që nëse më von, unë të kthehem nga ato mamat që mund të ndërhyjnë shumë rëm thuaj ndalo. Në asnjë mënyrë nuk duhet bër ajo. Mund të them që është e sigurt që ka filluar. Ashtu shpresoj dhe unë. 5 vjet ka qenë dashuria ime parë, dhe ishte një djalë që më gjuante me top kokës. Për fat të mirë ndryshova shihet gjatë rrugës, por nuk e di se ç'kisha në moshën e vjetër. Se do kishim thënë, do kishim hapur një bisedë shumë të madhe, po pikërisht tek ai që gjuante. Ta ishim gjuante me top kokës, nuk e di pse, po fatmirësisht ndryshuam gjatë rrugës. Okej, okay, fatmirësisht. Mban mend atë dashurisë kënd tunde të parë? A të gjithë kanë memoritë e momenteve të para, por që pastaj fillon të qeshim atë. E ke rit akuarë të djalin ka rastisur? Nuk mund ta dish atë se kush është ai momenti, kë ke simpatizuar një moment caktuar, po un besoj që gjithë qeshim me veten për çfarë kemi pëlqyer në kohën që ishim fëmijë, le të themi kështu. Të rikthehemi flasim pak për Darjenin, duke qenë një personazh publik, për më tepër në vëmendjen e të gjithëve, kam përshtypjen se aty do t'i rastis shpeshherë që të dëgjoj thashë theme për ty, ndoshta edhe shpithje. E ke përgatitur në këtë sens? Besoj po. Po, shiko, Darjeni dëgjon shumë mirë për mua, ha, përhën nuk ka dëgjuar gjërat që e bezdisin akoma. Më duke si kur dëgjon gjërat mira, përballet me gjërat mira. Fatmirësisht, po ti si ke raportet me thashë themat? S'kam raporte fare, ka momente në cilat e vlerësoj një mike nëse e kupton që ka ca gjëra që s'ka nevojë të më thotë fare. Kjo është prandaj them fismëria do mënyra se si sillesh. Ka ca gjëra që njerëzit e kuptojnë, s'ka nevojë fare të thuash gjëra që e kupton që as që ndrojnë dhe as që kanë vlerë domethënë. Okej, okay, nuk i thua pa dëgjon? Ai vëzhgua ti dëgjoj më. Kam ndoshta vjen një pikë në një moment tjetër si thua, e ç'm duan se sa negativitet e kanë, nuk mbarojnë. Le të shikojmë pjesët pozitive, të cilat për mua them akoma me bindje që janë shumë. Dhe me që jemi tek tha e thot e thash e them, dhe tek fjala. Okay. Dhe ditë cila është fjala më e bukur e gjuhës Shqipe si pas teje? Fisnikëri. Fisnikëri. Kur thua përtikoj që është i fisëm e fisme, nuk heq dot nga imazhi jot, nga ajo që imagjinon një njeri të bukur, por që sillet bukur, por që dikut ndaloi, po dikut filloi, domethënë çdo gjë me masë, ajo çdo gjë me masë është e jashtëzakonshme. Domethënë të pëlqen kuptimi i fjalës, jo aspekti tingëllor. Kuptimi, por më duket se ka edhe gjë të bukur domethënë. Ka edhe një melodi. Po, ka melodi brenda. Domethënë fisnikëri. Ka 2-3 roke të bukura me melodi. Tani një dursake unë nuk mund mos ta pyes, se cila është fjala që të pëlqen më tepër në dialektin tursak. Kur shkoja në Tiranë në filles, thoja këto gjëra të huna, për hunda. Ose kama, rana. Exaktësisht. Po kush është fjala më e bukur? Për shembull, kur thuhet që e di, ne në Durrës themi e din. Okay. Edhe më duhet se më imponente. E din? Më tingëllore, vërtet. Edhe më imponente, dhe të tërheqët, ore, qas di unë këtu, do me thënë. Po, jo, e di duket më, e din që... Ka dhe më pushtetë. Ka pushtetë, është imponente, dhe duket sikur ti realisht duhet a dish, ose qëfar është ajo që s'di. Dhe kjo më duhet e bukur në dialektin, dursak. Dhe me që jemi të këdursi, bukur ne do të kemë një vënd, që pa dushim vinë nga Tirana, gjatë gjithë kohës që ta vizitojnë, sa të duket i qitë dursi. Ta thea, po me e kuptuan? Nuk e di, e kuptuan, apo ka disa vende ndursi kështu, kështu që mund të ta thuash. Okej, na gjen më mirë atje. Okej. U them ta gjeni atje. Ne po lëvizim që këtu. Siç e thashë pak më parë, ne do të ishim në një vend ku shihet gjithë dursi, siç e patë edhe ju, ishte Grida, ajo që personifikon shumë mirë sa unë dursi, por tani jemi rehatuar këtu në cepin tonë që duket gati si një kopësht i lezetshëm. Si një bashkë e vogël shtëpia. Grida, ti referojmë një çik aktualitetit, sepse më ka bërë shumë përshtypjen ti në një intervistë ke thënë se ëndra jote ishte të bëhesh regjizore. Po. Instinktivisht më erdhi ideja pse një grua e bukur dëshiron të qëndrojë në prapaskem dhe jo aktore për shembull. Regjizura është shumë e bukur të krijosh nga, domethënë të krijosh çfarë ke në mendje. Të zbresësh në botën reale atë që ke në imagjinat, të ke në mendje.
krijosh një botë nga fillimi. Ndërsa të aktorosh, ajo që po thoje, do të thjesht në skenë, je vetëm një ndër aktorët e jetës, do të thënë. Po të prodhosh botë për të tjerët është e mrekullueshme. Do të thënë gjatë gjithkohës në kontroll, se dhe regjisori praktikisht ka kontrollin. Po, besoj e kam atë. Është një gjë që më lodh ajo shumë. Ime motër e vogla më thotë gjithmonë, "Mjaft, i ke gjitha gjërat nën kontroll, na lër. Na lër." Po, e kam atë, e kam atë. Nuk besoj që është vetëm ajo pjesa që thash në fillesë si fëmijë i parë, po është edhe personaliteti. Unë dua të kem sa më shumë gjëra në kontroll. Dhe ku nisëm bëj një gjë, mundësisht gjithë gjërat duhet i lënë në rregull kudo ku jam, domethënë, edhe ato, edhe ato, edhe ato, edhe ato. Të di se ku i kam lënë gjërat, domethënë, në çfarë faze, në çfarë momenti. Po mirë, po ti horoskopi e binjakët, që thotë ke këtë pjesën shumë kontrolluese, po kur vjen ai binjaku tjetër që e lë veten tërësisht të lirë? Nuk besoj që na e ka dhënë, nëse besojmë dot ke 12 kategori njeriu, ëh, 12 shenja. S'u besoj që janë kështu, po. Në qoftë do ta shikosh veten si binjak, se varet edhe se si vet beson. Domethënë do të thuash jam smur edhe fillon beson që je smur. Jo, nga këto karakteristika që ti më thua, do vija dorën zjarr që ti ishe briciap. Unë një briciap, nuk jam fare një briciap. Po. Një briciap është një tmerr i madh ta menaxhosh, domethënë. Faleminderit shumë Grita. Unë një briciap. Edhe të më mirë kuptojnë, nuk e kanë fjalën aty, janë shumë inteligjent, por një briciap është egocentrik, është në vetja në qendër, duhet jam unë në qendër, të kërkon gjithë vëmendjen. Përgjithsisht kështu janë briciapët që kam njohur, domethënë, dhe nuk jam fare ashtu. Por unë se me mbyllim të intervistë dhe ikim tani. Nuk do të pyes pas intervistës kush nga briciapët të ka mërzitur? Kush ta ka nxjerr jetën? Më së shumti vetja ime, do të qen vetë briciap. O je vetë briciap, egocentrik jeni plotësisht. Po. Kështu që nuk jam ashtu, jo. Un kam shumë dëshirë të shoh se si shpërthen një tjetri, domethënë njeriu tjetër, se si lulzon, se si është i bukur, domethënë. Kam shumë qef. Për shembull, dy motrat e mia, njëra e ka kapur plotësisht natyrën time që ajo thot një herë mos e bëj. Pastaj nëse i thua që po se dua se më pëlqen, thot pastaj po mirë. Unë e kam të, po mirë, okay, provoja. Dhe me që jemi këtu momenti, unë mendoj që një gjë që duhet e them kujdo që është i ri, edhe që është njerëzit mund edhe të vdesin të rinj në shpirt. Po një ri, një gjimnazist, duhet të ketë absolutisht besimin, qetësinë, që sa kohë është në gjimnaz, sa kohë është në universitet madje, edhe më vonë, nuk ka gabime, nuk gabon fare. Nuk gabohet në këtë kohë. Në këtë kohë vetëm provohet, vetëm testohet, vetëm ka, duhet pasur eksperiencë. Me kujdesin absolut që mos jenë eksperienca cilat nuk i thënë do të mbrapshmë. Cili është aktori ti preferuar? Aktori im i preferuar në kuptimin e aktorit Anthony Hopkins. Anthony Hopkins. Plotësisht një lloj. Madje diçka mund t'rregoj kur kam qenë 16 vjeç, vit 2 gjimnaz, unë kisha në desktopin e celularit. Po ishte goxha i moshuar në atë moment dhe çdo njeri që e shihte thoshte, "A është gjyshi ky?" Dhe thosha, "Jo, është aktori im i preferuar." Seriozisht, po ky është plak i moshuar, le ta themi për ekranin. Është talent, është aftësi, është. Unë mendoj që gjeniu i kinemas është Charlie Chaplin, pa asnjë diskutim. Ose si thua, baba i kinemas ose i aktrimit është Charlie Chaplin, ndoshta edhe i mendimit kinematografik edhe i filmit. Po Anthony Hopkins është fantastik në të gjitha rolet. Po ka diçka të errët gjithmonë Anthony Hopkins. Edhe pjesa shikimit ka një gjë të errët. E di që ka kompozuar, ka diçka mistike. Hopkins ka diçka mistike të merr brenda. Ty të duket sikur ka ato sy të bëqell në jeshil, paksa si të tut. Por në fakt Anthony Hopkins të merr brenda. Grita, folëm për aktorin më të talentuar që ty të pëlqen më shumë. Pa i estetikisht më tërheqës. Estetikisht nuk mbaron se, varet karakteri i aktorit, ëh? Po Paul Newman? Okej. Paul Newman. I fisëm. King. Ëh? Anthony Quinn? Okej, se po prisja të tipit Brad Pitt, gjëra këtu. Jo, fare nuk jam aty. Fare nuk jam aty. Po nuk jam fare ama. Nuk jam fare aty, domethënë. Që mos them edhe se gjithmonë këtë tipologjinë pa kulosh mes. No, për mua nuk thot maskulinitet ajo. Për mua nuk thot maskulinitet. Nuk duhet aq shumë, domethënë. Grita, cili është filmi i preferuar? Vështirë është të zgjedhësh, pa diskutim, po unë do t'ju them një që nuk është përmendur shumë ose nuk është nominuar shumë, domethënë. The Age of Innocence. Mosha e pafajësisë. Është një mrekulli edhe si libër, sepse eksaktësisht
e bën njeriu të kuptojë që vetëm me eksperiencë ti kupton se ku qëndron themeli dhe qëllimi përfundimtar i natyrës njerëzore. Vetëm me kohë. Unë jam fantastike si shoqe. Jo, unë mendoj se ti bën një test përpara se ti fusësh njerëz në shoqërinë tënde. Një test që shumë gjatë me pyetje, që i sfilit njëherë mirë e mirë. Po ja të them unë një gjë. Unë kam akoma shoqe shumë të ngushta, shoqet që kam pasur nga gjimnazi. Domethënë, unë mendoj që kë kam shoqe dhe kë kam mik vërtet e kam vërtet, domethënë, pa asnjë diskutim. Unë jam po të më dëgjosh mua si flas për çfarë duhet të bëjnë të tjerët, jam një gjë e jashtëzakonshme e hapur. Le ta bëj, duhet ta bëj se s'bën më, sta çaj kokën fare, çka ka ndodhur, s'ka ndodhur gjë fare, ja fusni kot, kjo është e bukur, shikoj kur kthehet në të mirë. Po këtë e kam gjithmonë për çdo tjetër. Domethënë, në sensin që kush është afër meje, tentoj që mos ta lër fare të demotivohet. Në fund fare, do me thënë, jeta është eksperiencë, është udhtim, do me thënë. E thot tek ik me erën, vjel kul vento ose gone with the wind, klasika. Po, përse ka fund të bëj një intervjist për Grida, sepse kam gjatë gjithë kohës fraza filmash. Po, ajo zgjohet, është një vajzë për gdhenur, por që jetoj luftën, që mendoj gjithë jetën që dashuria e saj ishte a ju shtarit, po në fakt e kishte aty dashurinë vetë dhe nuk e shikon të fare, të vërtetën. Dhe pas i humë të gjitha, humë të dyja dashurit, do me thëmë. Një moment caktuar, zgjohet, edhe thotë në film, dhe në fundit nesër, është një dit tjetër. Fillon nga fillimi. Vetëm kjo është prej ote preferuar. Jo, kjo është asfak, mua më përqenë ajo si personazh, unë nuk jam ashtu, do me thëmë. Unë përpiqem të mbroj gjërat e mia, do me thëmë, nuk jam e pavëmendshme të kuptoj kë kam gjërat vërtet. Por mua më pëlqen personazhi ndryshëm, ajo s'ka lidhje me mua si personazh, përveç se në atë që nuk dorëzohet, do të thotë nuk dorëzohet asnjë moment. E kupton që ajo s'ka ndërmend dorëzohet asnjëherë, çfarë do lloj gjëje që ti ndodhi. Kupton që duke ia fut komplet kot, por ajo s'ka ndërmend të dorëzohet dhe kjo gjë më pëlqen ka ajo si personazh, do të thotë, besoj këtu kemi diçka që lidhet. E mos dorëzimi, do të thonë. Po kokfort unë e vë veten si binjak, e vë veten shumë herë në dyshim, po te mos dorëzimi besoj që gjendemi aty. Cila është shpreha jote e preferuar, fraza jote e preferuar nga një film? Po varet nga momenti, është si njësoj me muzikën, domethënë. Ti ke dëgjuar një muzikë kur je mirë dhe vazhdon të duket po e bukur. Ke dëgjuar një muzikë që mund të jetë e mrekullueshme e bukur, po kur s'ke qenë ti mirë, nuk do të duket e bukur më. Një frazë që përfaqëson shumë të moment. Legjendare për çdo njerëz që do të rritet në jetë është ajo 3-4 minutë që thotë Al Pacino te Aron Gruaje, ke momenti kur mbron atë djalin. Ajo është legjendare për çdo njerëz në çfarëdo lloj momenti të jetës, domethënë. A i shkon atje ta mbroj, nuk është asiati, nuk është askush, është njëri që e ka parë në një udhtim ca kilometra se çfarë shpirti ka i djali, dhe qohet dhe i drejtohet atyre, do më thënë, bordit klasës, ose shkollës, do më thënë, një cila shkollë prestigjoze me tradit dhe i thotë, unë nuk duhet e di se kush ka studiuar këtu. William Tenson, William Bernard, William Tell, po doni, nuk duhet e di fare se kush ka studiuar këtu, unë kuptoj një gjë. Që shpirti tyre këtu pas ka vdekur. Pas ka vdekur, i thot, se ju me këtë traditën që donin të mbani emrin dhe mendoni që vetëm emri do të mbaj njeriu dhe liderin e madh, po ndërtoni një anije me mi. Po kujdes, thot, se kur anija do mbytet, këta minë do ikin të parët. Kujdes liderat që ndërtoni, thot, sepse unë kam parë ushtarë që i është prerë një këmbë, i është prerë një dorë dhe kanë pasur një protezë, po nuk ka protezë me një shpirt thyer. Dhe ju mendoni që do dërgoni një ushtar në shtëpi me bisht ndër këmbë, në fakt jeni duke dërguar protezën e një shpirti që nuk bëhet më. Kujdes, këto nuk janë liderat që do të mbajnë anijen tuaj, do fundoseni. Është e jashtëzakonshme dhe është çdo moment një gjë që nuk ndalon, domethënë duke e parë. Dhe të bukurën me ka, ke momenti kur thot, kam qënë dhe unë, thot, në këto uthkryq, dhe nuk e kam kaluar dot. Prandaj dua ta mbështes atë. Wow. Dhe kjo është sinqeriteti, vërtetësia dhe gjithçka tjetër që bën të kesh mirënjohje absolute. Këta duke të dëgjuar, më vjen natyrshëm të pyes, si a bën të jesh frymëzuese pas qenë moraliste? Nuk ka gjë më çfrymëzuese sa ti bësh moral të tjerëve. Nuk ka moral në jetë. Njeriu duhet të jetojë mirë brenda asaj që i pranon vetja e vet.
edhe ne që mos rrezikojmë të kalojmë nga ajo ana tjetër. Nuk e rrezikojmë, sigurisht. Nuk e rrezikojmë, por mirë. Gjithsesi ti jemi brenda flasim për gjëra gocash. Më zi e prisja këtë momentin. Grita, kam përshtypjen duke qenë një personazh i përket politikës, ke ato strukturat e tua brenda kornizave të të veshurit. Pra nuk është se mund të eksperimentosh më shumë se ti. Jo, s'mundesh pa. Ke peng mode të tipit Grita me paliçeta. Jo, plotësisht kam. Edhe unë mendoj që duhet të shkojmë, domethënë sa më shumë maturohesh në profesionin tënd, aq më shumë do të fillosh të jesh i çlirët. Domethënë çdo gjë që është estetike dhe nuk shkon drejt banalitetit duhet përdorur edhe në politikë. Mirë, ta bëjmë praktike. Cila ishte një gjë për shumë që Grita s'do e vishte kur? Një gjë që s'do ta vishja unë kur, mini fund. Me thënë drejtë, nuk ta vishja sepse s'mundem, në kuptimin që nuk mendoj që më shkon. Mua më ka pëlqyer shumë raporti yt. Anti-raporti ju, ta themi kështu, me markat. Anti-raporti im me markat. E adhuroj realisht të në pështrimin tonë për markat. Do me thonë, kuptohet që kur e shikon një gjëtë shtrejnë është e bukur, pas një diskutim. Por, kur shikon çmimet e markave, jo, nuk jam kundër, çdo njëri që ka mundësi t'i blejë dhe mundet, t'i blejë dhe të shijoj çfarë do. Por, vjen një moment i saktuar në cilën ti e kupton që kush ka dalë dhe ka bërë pazar mjaftueshëm për veten e vet, kupton që ose do ta blesh ti tregun ose do të blej tregu ty. Markat her pas here të blejnë. Domethënë nuk të ofrojnë për masën e shpenzimit. Pra dhe këtu po flasim për kontroll, kontrolli markës ndaj teje apo ju ti ndaj markës. Po jo vetëm kaq, por ajo konkurenca se kush e ka të fundit e tjerë e tjerë, për mua nuk sot asgjë. Dhe nuk duhet të bjerë askush aty se ajo nuk mbaron kur. Tani unë dua një emër nga ty. Të? Gruaja më me stil, po kujdes, e Partisë Socialiste. Më me stil e Partisë Socialiste, më këndshëm për mua, ose në zgjedhjet mira, Mimi Kodheli, besoj. Unë s'marr vesh fare nga politika, ti e di mirë këtë gjë, ama një gjë kam vënë re. Kam vënë që Partia Socialiste, sidomos në këtë qeverisje, ka shumë gra. Shumë më shumë se Partia Demokratike. Nuk e di, nuk ka më shumë se Partia Demokratike. Sepse nuk kemi në qeverisje, domethënë, kështu që nuk mund të krahasojmë në këtë nivel. Për shembull, po të nisja statistikisht në Këshillin Kombëtar sa gra kemi ne, edhe në kryesi sa gra kemi ne, besoj që kemi më shumë, po nuk do të hyjmë çështjes shifrave, se asnjëherë nuk është çështje shifrash. Çështja është sa vendimarrëse ka. Okay. Ka është mbaron, këtu fillon e mbaron, domethënë. Sa gra kanë vendimarrje? Vendimarrje reale po flasim. Tani partitë tona politike vendimarrje reale kanë për një pakicë shumë vogël njerëzish. Por jemi te çështja e gruas dhe vendimarrja reale ka shumë pak. Shumë pak. Dhe me që jemi tek vendimarrja, ke qenë për një kohë shumë gjatë në opozitë. Me momentet vogla ke shumë moment i vogël. Momentum i vogël. Sa për t'u njohur. Sa për ta provuar njëri sa për t'u njohur se çfarë është ekzekutivi. Është më e vështirë ose tamam, do më shumë këllqe të mbash pozitën apo opozitën. Të dyja duan këllqe të veta. Problemi me kur je në pushtet, besoj, është të mos të gënjej mendja që je i gjithë pushtetshëm. Edhe të t'ulet deliri, gjë që nuk është gjë e thjeshtë. Kush vjen nga jashtë politikës e ka shumë teksuar, do me thënë, vjen nga jashtë, bëhesh minister, deliri madhë dhe ketë bësh me njërë zio realist. Kush ka bërë politikë karriere dhe e kupton dhe ka relatën me njerëzit, është detyruar t'i kërkoj votën, është detyruar t'i presë në zyrë, është detyruar t'i dëgjoj, është detyruar t'i dëgjoj ndërsa kritikojnë kur i thonë që s'keni bërë këtë, s'keni bërë atë etj. Bën 7 hapa pas dhe kupton që i detyrohet, absolutisht i detyrohet njerëzve. Kur je në opozitë gjatë, e kupton qartasi që pa bashkëpunimin e organizatës dhe pa ata që besojnë te ty, mund të jesh kushdo i rëndësishëm si individ, nuk bëhesh dot politikan. Kështu që më e vështirë është opozita në kuptimin që ti e kupton për një herë, media kthehet nga pushteti, po themi, ëh, vëmendja, nuk po flas veçanërisht. Po vëmendja kthehet sepse pushteti është mbetet pushteti, forca. Por unë besoj që po të bësh opozitë fort janë në pushtet në fakt. E besoj këtë. Është era raporti tjetër... ti kthemin çik regjis, antagonisti protagonisti. Po, patjetër. Antagonistia që bie më shumë. Pas një diskutim. Po besoj që opozita të bën politikan, nuk të bën pushteti. Në ekzekutiv duhet vetëm ke shumë eksperiencë, të kesh qartë që nuk mund të heqësh njerëz profesionistë dhe të vendosësh miq. Kjo është katastrofa e marrjes pushtetit dhe vendosjes së partisë në si specialist. Partia ka gjithë resorset e mundshme për të pasur njerëz me kapacitetet dhe profesionist. Dhe kur jemi pushtet, themeli është të qeverisësh mirë, jo erdha dhe ta mbaj. Ëh?
Kur je në opozit, pa diskutim, gjithë themeli është i bësh njerëzit të kuptojnë që ti je më i mirë, nuk je keqja më e vogël. Se ky është themeli. Ne jemi më të mirë, nuk jemi keqja më e vogël. Jo se ai është shumë i keq, ne jemi pak më të qinj. Ne jemi realisht më të mirë. Dhe kjo është e vështirë, sepse ne jetojmë në një vend që akoma nuk e ka kaluar tranzicionin, ka një disbesim ose pra mosbesim të lartë tek politika për shkak të një zgjatje të madhe të këtij tranzicioni, për shkak të faktit që shqiptarët vjojnë, dëshirojnë shumë të emigrojnë, dhe të gjitha këto pastaj bëhen bashkë për të bërë një figurë të vështirë në opozitë, pasi diskutojmë. Është opozitë e vështirë. Je futur vonë politik, te 30-at. Te 30-at, po. Do ka qenë krijimi këtyre këllçeve të fuqishme që të ka mbajtur? Sa më pjekur dhe matur të futesh në një moment në profesion, aq më shumë e kenon në e ke të qartë, siç duhet të thon prapë, e kenon në kontroll. Po se këtë nuk e evitoj dot. Aq më shumë e ke të qartë se çfarë po bën. Madje do të them edhe diçka më tepër. Lidhur me kontrollin, përpara se ta harroj dhe unë këtë gjë. Kam parë intervistat e tua ku thua shpesh herë që ke probleme me stomakun. Kam probleme me stomakun. Ke probleme, nuk është pika dobët. Do futa të kërkoja në Google gjatë gjithë kohës, duke qenë se nuk marr vesh shumë nga mjekësia dhe zbulova që në mjekësinë e lashtë, çdo organ lidhet me një emocion caktuar. Gjej pak cili është emocioni që lidhet me stomakun? Frenimi, kontrolli. Frenimi, kontrolli. Okej. Prandaj kam probleme me stomakun. Do me thënë duhet kesh stomak të fort t'jesh si unë. Për çfarë frenohesh më shumë Grida, kryesisht? Por çfarë frenohem? Por frenohem them ato gjërat e bukura që janë tabu në politikë, thua gjëra për veten. Sepse gjëja e parë që do ndodhi është portale, do marrin ato fjalin kryesisht jashtë konteksti dhe do thonë çfarë të duan vetë. Kjo na bën, besoj, jo vetëm mua, por shumicën e njerëzve që din të flasin me vërtetësi, që të jenë më të penguar, më të tërhequr nga kjo. Domethënë se është kthyer në tabu kjo keq përdorja e fjalive, domethënë është çfarë do lloj gjëje. Megjithatë është pjesa e kostove të bërit jetë publike në këtë vend, nuk besoj që i bëhet vetëm politikës, po i bëhet gjitha sferave domethënë. Po besoj të gjithëve. Po pa diskutim. Edhe duhet marrë kështu siç është domethënë. Kjo është. Mund të filloj ta bëj për çdo të ftuar që vendos nga një përcaktor në fund të intervistës. Jemi kush është? Është patjetër Grida Duma, aka Kontrolli. Grida, për mua isha shumë qef vërtet që të isha ty. Unë jo vetëm e shijova, po erdha me kaq qef sa që nuk e ke idenë, domethënë. Edhe absolutisht, absolutisht. Po, sapo i pyetëm që sa kemi shkuar dhe kuptuam që i kemi harruar kamerat, thjesht. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë.